Drejtoresha e qendrës së zhvillimit social në Shkodër dhe një infermiere kësaj qendre janë arrestuar me urdhër të prokurorisë së Shkodrës të dyshuara për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Arrestimi i tyre erdhi si rezultati një hetimi dyjavor nga grupi hetimor. Prokuroria e Shkodrës ka kryer hetimet në bazë të cilave ka rezultuar se ndaj pacientëve me sëmundje të shëndetit mendor në këtë qendër është ushtruar dhunë sistematike. Gjithashtu nga hetimi ka rezultuar se tre femra në moshë madhore, paciente në këtë qendër, kanë qenë shtatzënë dhe kanë abortuar në mënyrë të paligjshme. Ky rezultat ka dalë në bazë të akteve të ekspertimit mjekoligjor të kërkuara nga ana prokurorisë së Shkodrës. Në bazë të hetimit të deritanishëm, prokuroria e Shkodrës ka evidentuar si përgjegjës për trajtimin jo në mënyrën e duhur shtetaset Juliana Cepi, drejtoreshe qendrës, si dhe Aida Ymeraj, infermiere në këtë qendër. Në bazë të urdhrit të prokurorisë, këto dy shtetase janë ndaluar nga ana policisë vendore me zitjen e sëmërkurës. Ndërkohë po vijohet hetimi për të identifikuar plotësisht rastet e dhunës, si edhe përgjegjësi të punonjësve të qendrës, neglizhenca e të cilëve ka sjellë si pasojë shtatzaninë e femrave me probleme mendore, si edhe ndërhyrjen e paligjshme për abortin e tyre.